Do të qëndrojmë tek ky argument për diskutuar rreth përmbajtjes së këtij propozimi që vjen nga aleatët. Kam tani në studio kreun e Partisë Demokristiane, zotin Nard Ndoka. Zotin Ndoka, mirë se erdhën në studio. Faleminderit, mersi. Zotin Ndoka, çfarë do të thotë një konfederatë opozitare dhe nga ndryshon ajo nga koalicioni që ju keni aktualisht me Partinë Demokratike? Ideja ka qenë që gjithmonë e djatha ka një epërsi në raport me të majtën, pra edhe si dy kampe që e ka ruitur pjesën e vetë plurale, madje tashme harku opozitar ka parti edhe të majta, të qenës, të djatha nacionale, është një mozaik vlerësh, mund të them. Por tentativa që bëri Zoti Rama, gjithmonë, me mentalitetin e ti primitiv për ta dëmtuar pluralizmin, për ta kthyer politikën shqiptare në bipolare, pa diskutim që e arriti që të pjesën e majtë të asfiksojnë. Pra, ne kemi Ramën sot pas një alat, ka vetëm doshin që gjithë në herë në fushë sa me ble vota, por realisht në aspektin e politik, ai është i vetëm. Nërsa e djata mbijetoj, pra ka disa parti, që në fund fundi gjithës i la ka peshen e vetë elektorale, ka filozofin politike, ka një target mështecish të ndryshem, edhe kjo e bënd më të larmishme, në fund fundit Shqipëria ka nevoj për pluralizm, realisht për një pluralizm dhe jo për dy garnizone politike si s'ka tentuar Zoti Rama ta kthejnë politiken. Dhe kjo vlerë merr një dimension krejt tjetër tashme. Partia Demokratike është partia më e madhe sot në opozitë, por nuk duhet harrojmë se janë rreth 300.000 vota të shqiptarëve që përfasohen në partitë e vogla parlamentare, të cilat nuk janë të vogla realisht për faktin që është një numër i konsiderueshëm i shqiptarëve që beson në alternativat e tyre, që beson në misionin e këtyre partive politike. Kështu që në këtë kontekst besoj që zgjerimi i këtij frontit me disa parti parlamentare dhe jo parlamentare e bën më interesante skemën politike shqiptare, i jep një dimension tjetër edhe opozitës, pra duke e grupuar atë që ka ardhur momenti që edhe të ndanë se kush parti rrinë si patëricë e Edi Ramës dhe qeverisës, kush parti rrinë bën rolin e strucit dhe thotë jam opozitare, por i shërben pushtetit një mënyrë apo një tjetër, apo qoftë edhe me heshtjen e vet. Dhe kush është opozitari i vërtet? Zotin Ndoka, si do të funksionojë kjo konfederat dhe kush do të jetë drejtuesi i saj? Kjo nuk ka drejtues, është një konfederat që është në hapat e para, pra ishin disa parti politike sot që bën një hap të rëndësishëm, dolin me disa propozime konkrete, me ide të veçanta që në një farë mënyrë edhe nuk ishin dalë në tregun politikë shqiptar, apo ishin diskutuar në periferi, por jo duke e kthyer atë tashme në një draft, i cili është në vëmendjen e çdo partie politike, për të parë edhe ecurinë e mëtejshme. Unë besoj se është interesante se çdo parti politike jep kontributin e vet, mund ketë forma organizimi nga më të ndryshmet, synohet që të ketë edhe një institucion si për palve që të jenë senator të opozitarë, ato që të japin një dimension krejt tjetër, njerëz me kontribute në politikën shqiptare, njerëz me kontribute në fushat të ndryshme, që të afrohen edhe potenciale nga diaspora, që po diskutojnë për janë emra publike, janë emra që kanë bërë histori suksesit në ato vene ku ato kanë punuar apo jetojnë deri më sot, që t'japin një kontribut edhe për venin e tyre, për Shqipërinë në aspektin e politik, në aspektin e përfaqësimit, në aspektin e ideve, për faktin që politika shqiptare tashme do shkojnë përtej vetes së vet, jo vetëm opozita, po përtej edhe Shqipërisë, duke i ofruar ato mendje të cilët tashme shkëlqejnë
në përvene përëndimore dhe do t'ishe shumë rëndësishme që ai investim, ai trur që e ka braktisur vendin të rikthehet edhe në aspektin e ideve në politikën shqiptare dhe kjo besoj që një senat do të mëte një form do t'a plëtson dhe më fundfunit me emra, me figura opozitën në tërsi. A është një revizje për të shmangur disi Berishën ose për të kamufluar tek ndërkombëtarët? Jo, për kundërzi, unë gjykoj që unë jam pjesë e koalicionit me Partinë Demokratike, me Zotin Berisha, me Zotin Meta, janë konsulte vazhdueshme, mund të them, edhe këto parti politike që sot u bën zbashku, disa kanë qenë disi të barazh larguara. Kjo është një mend për t'u afruar më tepër ndaj partisë më të madhe opozitare, siç është Partia Demokratike që drejtohet nga Zoti Berisha. Por duke parë në këtë aspekt edhe për vetë Partinë Demokratike është një luks që disa parti të tjera që në fundfunit shumica prej nesh kemi pas marveshje dhe bashkëpunim prej disa vitesh me Partinë Demokratike, për faktin se shumisa tyre janë parti të qendrës gjatë, dhe kështu nuk shikojnë ndonjë pengesë për kundërzi, për sosit skema akoma me tepër, Zoti Berisha i ka hidhë në tregun politik vetë këto ide për opozitën, për zhërimin e harkut e opozitarë, ka bërë një hatë mjaft cilësor dhe të qënësishë, më të themë, për grupin parlamentar. Sot kemi një grup parlamentar unikali i opozitës dhe një reformatimi ti, besej që ka dhenë shpres që edhe përfasimi politik tashme në opozitës tjetë të ketë edhe bras peshen e vetë politike në Kuvendin e Shqipërisë, që është grupi parlamentari Partisë Demokratike i cili drejtohet nga Zoti Bardhi. Kështu që Berisha i ka kaluar këto pengesa politike, se betejet e tija i ka fituar me kohë dhe po i fiton një masë. Por ju thatë pra që kjo iniciativë është për t'u afruar sa më shumë me aleatët. Nga ana tjetër, Zoti Basha vendosi sot kusht për të marrë pjesë në këto konfederat mos pjesëmarrjen e Zotit Berisha. Ju si e komentoni këtë? O, Zoti Basha të zgjidhin problemin që ka me Ramën. Pra që ai të largohet nga burgu i Ramës, ai shpeng i Ramësot. To pjesa dredhrake e ti me lojra fjallës, se më fundfunit ai është produkti Zotit Berisha, i ka bërë zgjedhjen e ti politike, por jashtë këtyre problemeve, agenda politika është krejt diska tjetër. Zoti Basha nuk mund të mohojnë 500.000 vota shumisa për i tyre të Partisë Demokratike të cilën e ka drejtuar deri dje, dhe sot thonë që vullnetin e atyre unë nuk e bashkëpunoj. Zoti Berisha sot është një qytetar i lirë i Republikës Shqipërisë, është një personazh politik i cili është votuar me shumicë nga antarët e Partisë Demokratike, por edhe shqiptarët, pra është i ratifikuar edhe në votën e qytetare. Edhe del një njëri anonim që Lulëzim Basha, një viktim, një pengmar, një njëri që është një marrë peng nga Edi Rama dhe vendos kushte, kjo është përtej kufite qesharakës. Të thamë të drejtën, edhe më qëse i marrim ato personajët të cilët e qëndruan apo u futën në parlament kur ne bojkutohëm më te, një pjesë e tyre u bënë që sharak, por e kanë mjullur me dignitet karrierën e tyre politikë si po mjullë Lulëzim Basha. Nuk gjykoj që ka hapsirë për Lulëzim Bashën që qëndrojnë në Shqipërisë si politikanë, se janë gabimet e ti politike, është agenda ti, është kësë përdoria që vazhdojnë të bëjnë ati Edi Rama. Vetëm këton që shqiptarët nuk e kuptojnë këtë realitet, këtë tërshtim, është një kosë shumë e madhe për Partinë Demokratike në vëqënti, për pluralizmin, për venin, si një sharlatan që Lulëzim Basha dela koma dhe venosë kushte, apo mërë inisiativa ligjore. E kuptojnë kur mërë kjoj iniciativë që të pastojnë politikën, thot nga me veting, një person që nuk ka veting që mund të bëjnë atë kalus. Fjallë, kjo është më të vërtet ku i thratë qameti që akoma ne kemi kështu personajët në politikën shqiptare që kanë kurajnë edhe japin ide. Nëse kjo konfederat do të realizohet, si do të funksionoj për ditën e zgjedhjeve dhe si do të bëhen më pas regjistrimet e kandidatve? Është koalicioni i cili është funksional.
Pra, me gjithë pengesat që ka pas Partia Demokratike edhe Zoti Berisha, ne kemi arritur që t'ja krijojmë këtë mundësi. Ishte Partia Demokristiane, Partia Lirisë që i dhanë formën këti koalicioni. Këto parti që sot unë isha bashkë me to, kanë qenë disi në dilemë, për shumë e shumë arsye, sot është pozitive që këto, edhe këto bëjnë një hapë me afër edhe Partisë Demokratike, edhe realitetit politikë. Për ne e shumë rëndësishme që nuk kemi nevojë të strugemi. Unë e shoh politikën shqiptare me sytë e mi, nuk kam nevojë ta shoh as me sytë e ndërkombëtarëve, as me sytë e kritikëve të përhershëm të paguar, por me mbas një realitetit, mbas atyre standardeve demokratike që çdo parti politike ka në raport me Kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Kështu që në këtë sens, pa diskutim që pesha kryesore i takon Partisë Demokratike si partia më e madhe e opozitës, këto janë idet tona me të vërtetë që janë të rëndësishme sot, por janë periferike, në çështë marrim parasysh edhe peshën politike. Ne do të kemi, besoj shpejtit, edhe një takim informal dhe formal edhe me drejtuesit e tjerë të opozicionit, se zoti Berisha, zoti Meta, zoti Bardhi, pse jo edhe me zotin Basha, që çdo njeri mund ta ketë atë cikël, se ai mund ta kuptojnë del nga ajo vorbolla, nga qelia e Rams të ndërgjësohet, që në fund fundit janë disa personazhe, se nuk është i vetëm i zoti Basha, pa përqyrë se kjo ka me në fund të vagonit. Ne kemi edhe zotin Bardhi. Para një viteve kishte një qasje tjetër, kishte një besim shumë madhe dhe ai me zotin Basha, kishte disa parime të prishme. Koa i rregullis... Para pa kosh kurse ndryshoj edhe për... Koa i rregullis ato, gjithsesi binet dhe është i qartë se cila është agenda e Lulzim Bashë dhe cila është agenda e mira demokratëve të cilët aspirojnë. Gjithmonë edhe orientosh, që shumica në një farë mënyrë ka drejtë në gjykimin, në logjikën e vetë politike, se asnjë shqiptar nuk e mbështet Sali Berishën me sy mbyllurësi. Unë i pari. Në qoftë se e ndjej që Sali Berisha është një personazh që i krijon probleme pluralizmit, i krijon probleme vendit, pse do ta mbështesim? S'kam asnjë lloj detyrimi të as politik, as moral, as lidhje me zotin Berisha. Por e shoh sot në këtë kushte si është i vetmi person që mund të ballafaqohet me Edi Ramën, me pushtetin e tij arrogant, dhe është i vetmi politikan që i ka bërë ballë këtyre sulmeve, dhe për këtë meritojnë një vëmendje të jashtëzakonshme. Për faktin që sulmi i parë që pati mbi Bashën e mori peng. Imagjinoni, thjesht me një thirrje që i bërin në prokurori për dosjen e Rusisë dhe ka pengë përgjithsisht. Ndërkohë me zotin Berisha ka pas një agjend, i ka provuar gjitha llojet e mënyrave, dhe sot zoti Berisha jo vetëm që qëndron dhe i ka fituar këto betejë, por është një promotor sot në lëvizjen opozitare, është një garanci jo vetëm për anëtarët e Partisë Demokratike, por edhe për alat, mor edhe për qytetarët që kanë binjet majta, të cilët e shohin që një rrezik, edhe vetë zotin Rama e kuptojnë që i vetmi njeri që mund të ballafaqohet është Sali Berisha. Zotin Doka, kjo formulë është një skem për të maksimizuar votat e militantëve apo mund të tërheqë edhe shtresën ngri? A mendoni se do e përqafoj kjo kategori e qytetarëve? Kush është interesantja e kësaj? Që ne e shohim gjithmonë, thojmë, pse Partia Demokratike me një non grata, e kishin non gratën si pjatën e parë, gjithë ato analistët që paguan me korrupsionin e inseratorëve në çdo studio televizive. Kjo bjen poshtë, se nuk është opozita, është institucion. Opozita mund të jetë edhe një parti e re politike që mund krijohet gjatë kësaj kohë, që i bashkangjitet ti frontit opozitar me figura, me element të re, me ide të reja, që kërkon që t'i zgjësojnë edhe partitë e tjera politike nëpërmjet edhe vota, në fund fundit është testi. Pra, kjo bën opozitën plurale. Nuk mund themi ne se nuk votoj që është Sali Berisha këtu, Gazmend Bardhi atje, apo Fatmir Mediu këtu. Ka personazhe, çdo njeri e gjen veten, se në fund fundit edhe partitë tona politike kanë një mbështetje goxha elektorale, pavarësisht se kodi zgjedhor është përpjekur gjithmonë ti sfumojnë
Se ka, ka një frik të arsyshme për faktin që edhe të dy parti që e kanë majtur veten në përmjet kodit zgjedhor të mëdhaja mund të jenë të barabarta dhe demokracia mund të jetë shumë më funksionale. Ne po provojmë. Çfarë kërkoi Edi Rama? Tepsin vetëm thotë. Ja ka tepsin, çfarë i bëri tepsis? E shpartalloi tepsin. E bëri si filtere për kështeja. Ka gjysmën e qeverisë në burg, grupin parlamentar, zëvendës kryeministrin në Arrati. Dhe i ka met tepsia si dajre. Pra, pushteti nuk është tepsi. Pushteti është përgjësi politike, është përfasim politik, është ndërgjësim edhe kontrol më. Mm-hmm. Për fatin kur ke një qeverisje plurale, ke edhe kontrolin e brëndshëm me alatëve demokracinë që funksionon. Zënë Doga, kënaqësi dhe njerë që të kisha në studio dhe të uroj punë të mbarë. Kënaqësi, faleminderit ju.